Përshëndetje, ky tutorial ka të bëjë me krijimin e një skene një skene artistike në Photoshop, pra këtë radhë në Photoshop sepse herën e fundit ne punuam në Illustrator. Tani unë kam zgjedhur një skenë dark skene, pra një skenë të errët, ku kam përfshirë disa element me mënyra shumë të shpejta dhe jo të vështira, kam krijuar një skenë artistike. Jo vetëm në Photoshop, por çdo program na mundson metoda shumë të mira për krijimin e skenave artistike, pa hyrë shumë në mënyrat e vështira që në përgjithësi programet i kanë. Atëherë, fillimisht unë do të krijoj një dokument të ri, diku te 1700 me 1500 piksel. Atëherë, këtu unë do të place të gjithë ose do të vendos të gjithë imazhet duke alternuar imazhet me njëri tjetrin dhe duke krijuar një dark scan ose një skenë të errët. Atëherë, fillimisht ideja është që të krijoj pak idenë e një qielli të errët, fillimisht duke marrë një pjesë nga ky imazh ku unë e kam marrë në internet këtë imazh, rëndësi ka që të jetë qiell. Unë selektoj vetëm pjesën e qiellit, copy, shkojmë tek dhe paste. Tani normalisht në momentin që unë sjell një imazh, automatikisht më vjen në një layer të ri, Ctrl+T ose Command N për të zmadhuar imazhin. Për momentin do ta mbaj deri këtu, besoj se mjafton sepse kjo do jetë pjesa e qiellit, pra ku do jetë gri. Pasi unë bëj këtë veprim, kam dy mënyra, ose me adjustment hue saturation ose vetëm me hue saturation, image adjustment hue saturation. Në mënyrë që por unë do të punoj pak me të komanduar Ctrl+U me hue saturation pa adjustment, sepse në këtë rast nuk është shumë e nevojshme. Mbas unë e bëra bardhëzi këtë, pra i hoqa ngjyrat. Atëherë fillimisht të shkoj me soft brush, ku do të punoj vetëm me pjesën që pason kapacitetin 60, e çoj kapacitetin 100 dhe do të punoj vetëm me pjesën e poshtme. Do të krijoj një punim të tillë. Këtu mjafton kjo. Atëherë, duke qenë këtu, besoj se do të marr dhe pjesën këtu më shumë. Atëherë duke krijuar gjithmonë këtë duke punuar me soft brush tool. Atëherë që ti japim çik më shumë tone të errta, atëherë unë do të dal nga backgroundi, do të dal në një layer të ri, pra double click mbi background për ta unchever ose për ta hequr nga dryni background për ta bërë aktiv backgroundin. Në këtë moment unë shkoj në background me black color dhe i hedh një ngjyrë të zezë. Atëherë në këtë moment, duke qenë se unë kam këtë mundësi, e ul opacitetin e lerit deri këtu, ose se mjafton, marr brush, bëj të kundërtën, në moment nxjerr të zezën sipër dhe punoj pra në default color gjithmonë nxjerr të zezën sipër dhe punoj pak me pjesën këtu për të krijuar skenë të tillë, se kjo mjafton. Atëherë mbasi unë bëj këtë, e ul dhe pak, shkoj këtu, jap tonet e curvesit, gjithmonë duke e çuar këtë situatë. Atëherë tani më duhet të marr pak pjesën e hënës, ku me selection tool shkoj tek elliptical marquee tool dhe mundohem që ta marr në formën që është vetë hëna, në formë rrethore. Mundohem të rri sa më afër, ja ku jam këtu, e zoomoj pak më shumë, shkoj select, transform selection. Ok, tani është në rregull. Copy këtë, shkojmë tek sjell hënë këtu, thuaj se të njëjtin veprim do bëjmë edhe me këtë, do ta zmatoj më shumë, paktën këtu. Të gjithmonë dhe kësaj do t'i jap tone bardhëzi, pra do t'i heqim ngjyrë, do ta çojmë këtu. Do punojmë pak me
është e bardhë, të shkojmë size-in ta bëjmë pak më shumë, pra do ta bëjmë diku këtu dhe inner glow është diku këtu, pra të jam të marrë një kuptim. Ta çojmë modelin e lerit në overlay. Kjo është mirë, por krijuar pak. Që do të shkojmë po tek efektet dhe tek inner glow do ta ulim pak më shumë. Kjo është në rregull, shumë tek atë jemi këtu, diçka më mirë. Do të shkojmë këtu, do të shkojmë te curves-i, do ta ngrejmë pak këtë në mënyrë që të duket më mirë. Atëherë tani është mirë. Atëherë pasi kam krijuar këtë, gjithmonë do sigurohem që brashi këtu nuk tek ansore do jetë diku tek 30%, paqë që të krijoj pak një si smooth, pra një si zbutje më të lehtë, sepse ishte zbutje shumë e fortë, pra të krijohet në këtë situatë, pra të vim deri në këtë situatë. Atëherë pasi unë krijoj këtë, tani më duhet të punoj pak me disa deg peme në mënyrë që të krijoj skenën artistike. Unë selektoj vetëm vijat e degës, në këtë rast me color range. Atëherë mbasi unë i selektoj këto copy paste në këtë paste në dritaren ku punojmë, pra po të vëmë re, e zmadhoj më shumë, ta zmadhoj më shumë, do të vim këtu. Okej, pra tani po të shojmë është krijuar një si farë dege, pa supozohet sikur kjo pamje është marrë nga një vend fushor me pemë, pra atë ide krijon, pra kjo ishte ideja ime, ishte një ide krijimi. Color range marrë dhe pjesën e laguriqeve të natës, copy këtë, pra është ai selektim me color range ku kemi të bëjmë me selektim me një ngjyrë, që në këtë rast është e zeza, paste. Gjithmonë kur 5 element të rinj, gjithmonë automatikisht më del në layer të ri, i zmadhoj këto dhe më shumë dhe i përqendroj tek pjesa e hënës, ja ku jemi këtu. Mos harroj që unë t'i vendos emër, kjo është degët, dhe hëna, ose më. Okej. Atëherë, mbasi unë kam bërë këtë veprim, i desaturoj becet. Në këtë rast, becet të desaturojnë po prap me hue saturation, do t'i çojmë këtu. Ta bëjmë pak screen, do ta bëjmë multiply, dhe lishta kundërta. Pra të bëjmë pak ndryshimin. Okej, më mirë multiply, pra që të ketë çik më përqendrim ngjyra zezë. Atëherë mbasi bëra këtë veprim, atëherë unë do të merrem pak në pjesën e poshtme që do të si tip tymi, pra tip smoku, ku unë përsëri do të marr këtë pjesën e qiellit, do ta paste këtu. Tani, këtu ka një element shumë të rëndësishëm, sepse në momentin që unë paste që vendos një objekt color në një skenë black, pra në një skenë bardhëzi, atëherë ç'ndodh, nëse unë do të punoj me adjustment layer, jemi këtu. Atëherë, nëse unë do të punoj me adjustment layer, në këtë rast unë nuk do ta bëj image adjustment hue saturation, por do ta bëj direkt tek layer, të shkoj tek layer, new adjustment layer dhe do të shkoj hue saturation. Pra ndryshimi midis këtyre dyve sepse efektin e ke në kontroll. Nëse unë shkoj këtu ose do të shkoj tek ikona e vogël në krahun e majt të panelës së layerave, atë do të shkoj tek hue saturation, tani do ta çoj, do ta bëj gri këtë, sa më gri, dhe po të vini re tek pjesa e layerave, ja ku janë layerat këtu. Nëse unë layerin e nxjerr sipër hue saturation adjustment, automatikisht më del nga ngjyrat dhe merr ngjyrat e vetë. Nëse unë e vendos poshtë, atëherë çdo layer ose çdo objekt që është poshtë adjustment layer me efektet e veta, gjithmonë bëhet pjesë e efektit. Atëherë në këtë rast unë do ta bëj clipping mask, pra që është right click, create clipping mask, ose do të shkojmë tek menuja layer dhe do ta bëjmë create clipping mask, ose mund të punojmë
edhe me vector mask, po për momentin po punojmë në këtë formë. Atëherë ose me shortcut CTRL Alt G. E na del një shigjet. Kjo shigjet tregon që ky efekt varet nga ky layer. Dhe nëse unë ul opacitetin e lejerit të poshtëm, pa lejerit të tymit të smokut, po të vëmre, automatikisht dhe efekti i hue saturation merr pjesën e opacity. Nëse unë ta vendos sipër këtë, do t'ul vetëm opacitetin e lejerit, automatikisht ngjyrën nuk e kemi sepse nuk kemi pjesë e efektit. Edhe në këtë rast, nëse unë ul opacitetin, prap nuk kemi pjesë e efektit për arsye sepse hue saturation është pa clipping mask. Atëherë të punojmë përsëri me Shift Alt G. Atëherë në këtë rast unë e ul opacitetin diku në besoj në 30%. Atëherë shkoj me brush tool, me soft brush tool dhe heq pak pjesët anësore këtu, më shumë, në mënyrë që të krijohet një si tip smoku. Kjo do t'ulet më shumë, do të shohë diku në 20%. Atëherë, në këtë rast, kemi krijuar një tip skene. Shumë pra duke përdorur elemente të ndryshëm të Photoshopit. Faleminderit.